Fajtor pse vidhet nuk ka kur këtej, nëngratat e opozitos me ato të qeveris vetëm këtu ndryshojnë tek mundësia për të vjedhur. Rregullat dhe normat e tranzicionit 33 vjeçari shkelin gjithmonë ata që vjedhin më pak, opozitat. Pakicat janë fajtore, sa kohë nuk kanë fajkore të mirat përshkojnë si fajkua, dhe për te i kësaj kur kalon kohë gjatë që duhet marrin fajde tek shumica e qeveritare. Të gjithë e dinë edhe perëndimorët se edhe opozitarët kanë vila e makina luksoze, pasuri e katandi. Por katandis janë lojra katana, i lësi fëmijët me biberon gojë, e jam ambush ose më jep një kat pallatit jap 8 deputet. Babloku është mjeshtër i lojrave me fëmijë se fëmirin e kalojnë varfri. Është i vetmi në botë që pasi u dojgju poq. E kishte provuar të mbaj barkun me dorë si refugjat në Francë, të ndahet me vlla Olsin që me zor fitonte bukën e gojës si emigrant në Amerikë. Ta braktisnin gratet mbante gjysmën e hundës me dorë derisa të vej në spital për ta qepur. Prandaj ka çelur që pallat e bën që paze edhe spakun. Qeverisja e Bablokut haptas përbohet nga një lëndë vetme, ajdutria, është një trup i vetëm i gazd. Ky pra është shkaku që nuk zgjat gëzimi, as pse u burgos Lefter Koka ditën që Babloku betua para amerikanëve, se do e pres derin nga Bishti, as pse u vu në radhë për burg Ilir Beqa edhe Olta Gjaçka. Sahir Babloku lëshon nga Saranxha peshq për në spak është saraf, koprac i madh zgjedh më të vegjlit. Prandaj drejtësia punon avash se peshqit kanë shumë lesë skra e hala. Është e vërtet se sa herë drejtësia i hap saracineskën qeveris, nga gypi hing shkarkohen hajdut të vegjel. Sa herë Babloku duhet mbush bombulën, po hajdut për zgjedh. Pra edhe pse më shumë se gjysma e qeveris sot është në enta Altin Dumanit, Babloku ka gjetur dërmanin derdimenve perëndimor. E mbush qeverin me hajdut të rinj, për pazare treja, me pak fjalë sa do të marrë spaku, qeveris nuk i mbarojnë hajdutët. Shkruan Sokol Pepushaj.